Një ekip prokurorësh dhe oficerësh të policisë gjyqësore jo vetëm në Shqipëri, por edhe më shumë përtej saj, si në Malë të Zi e Kolumbi, janë duke jetuar intensivisht për kokainën që u kap në Frankfurt të Fierit, letër porositësit që u dërguan atje. Pritet të japin një panoramë dhe më të qartë të hetimeve të një dosje që pritet të mos jetë vetëm me 10 arrestuarit, por edhe më shumë të tjerë të përfshirë në një rjet kriminal që nisi nga Kolumbia. Burime thonë se ngarkesa me pleje e cila ishte zhdoganuar ka qëndruar për disa ditë në zonën e kombinatit në Tiranë, deri në momentin kur është bërë gati baza në Frakthun e Madhe të Fierit, aty ku ish kryetari i komunës dispononte një banesë të tijën. Nga përgjimet rezulton se Denilson Çervanaku ka komunikuar me një person të cilët i ka vënë në dukje se kokaina do të ruaj e sigurt dhe monitoruar nga kamerat në çdo moment, por edhe ai do të qëndronte aty për ta ruajtur edhe fizikisht. Mirpo Çervanaku duket se nuk ka mjaftuar me aq, por ka dashur që të jetë edhe vet aty, ndaj i kërkon bashkëpunëtorit të tij të gjejë një hotel pranë kombinatit, ku do të prisnin mbërritjen e mikut të tyre për ekstradimin e lëndës narkotike. Pas mbërritjes së shtetasit Saimi Rodriguez, lënda është dërguar në Frakull, ku vendos në banesën e Viktor Çervanakut. Megjithëse siç rezulton nga përgjimet, Rodriguez edhe pse ka shkuar për të parë sasinë, nuk ka nisur nga puna dhe kjo gjë nuk është pritur mirë nga anëtarët e grupit. Grupi ishte në pritje edhe të një tjetër shtetasi nga Kolumbia, i cili nuk është futur kurrë në Shqipëri dhe ka qëndruar në Malin e Zi, aty ku vijon një hetim paralel për të njëjtin rast trafiku.